kemi parë edhe nga perspektiva atyre, ku jemi? Shiko, unë nuk mendoj se jemi as gjikundi, në momentin kur shikon veçanërisht. Mi, do me thënë, okej, okay, jemi as gjikundi, po jemi mirë, apo jemi keq? Jo, jemi keq, ka pikpamje e demokraci. Jemi keq, ka pikpamje e demokracisë, në qovë se i ledzohme e vëmëndjet gjitha, për shumë vetëm tabelën 11. Po, ku shë ka faqë jemi keq, ka pikpamje e demokracisë, se kjo është pyetja e radhës, do me thënë, kjo nuk është një përgjigje që kërkon, kjo nuk është një pyetje që kërkon vetëm një përgjigje. Do me thënë, nuk është puna se fajin e kanë qytetarët vetëm, dhe nuk është puna se fajin e ka politika vetëm. Mendoj që të dyja komplimentojnë njëra tjetrën edhe japin këtë pastaja, këtë pasqyrë që e kemi ke faqja 11. Sa dakord jemi me pjesën vendit i duhet një lider i fort, që për të zgjidhur problemet mund të shkel ligjet, gjysma e shqiptarëve mendojnë që ti mund të shkelësh ligjin, se i duhet vendit një kryeministër i fort. Do me thënë, kjo, kur e lexon në këtë formë, të qonë në shekullin e kaluar, nuk je fare në shekullin e tanishëm. Po ne kemi parë situatat tila, plot në këto 30 vite. Pa tjetër, po ndërkohë, situata ti i ke parë se shkaktohet nga politika, po ti nuk pret që njerëzit të jenë dakord me këtë lloj situate, domethënë kjo është pjesa që unë them që është nuk kemi as gjikundi. Shqipëria do të ishte shumë më mirë nëse të gjitha partitë do të dalohen me ligj. Kjo është pjesa në një listë, njerëzit që mendojnë që këtu të gjitha që janë vinë nga partitë politike, sa të përdorin pushtetin jo për zërin tonë, por për interesa personale, partitë politike fare, kishte grupime që na qeverisnin, që prapë është një cifër e konsiderueshme se është 40%. Dhe pastaj kemi partitë politike, krijojnë konflikte artificiale me njëra tjetrën dhe kjo është pjesa më e madhe e njerëzve. Në fakt, këtu mendoj që mund të ketë një lloj demokracie e qytetarët. Kanë të drejtë. Që në një farë mënyrë ata kanë kuptuar që ndonjëherë ai show politik që shohim ne nëpër studio ku një majt me një të djathtë zihen dhe ti mendon që këta tani do dalin jashtë murit të televizionit dhe mund të vriten me njëri tjetrin. Në fakt, apo e kanë fare debatin për parime, ashtu, në fakt, mas të emisioneve, në fakt nuk është ekse, nuk është fare realiteti. Domethënë, këta janë të dy njerëzit që i kanë thënë fjalën e fundit njëri tjetrit në studio, dalin jashtë qetësisht, pin kafe, mund ta ndreka darka. Ne jetojmë në një vend ku bëjnë ligje bashkë, të dakordsohen. Patjetër, jetojmë në një vend ku ti shikon një lider të opozitës që i shtohet vlera e aseteve në momentin që është në opozitë, që nuk ka si gjë normale këtu brenda, etj. Kështu që mendoj që në fakt aseteve financiare, po aseteve financiare po flasim. Nuk po flasim për hirat e bukurisë tani, okay, kështu që kështu që për ka si biznesmen mund të shtohen. Urdhro? Nëse është biznesmen mund të shtohen, se Berlusconi të shtohesh. Jo, po, biznesmen dhe politikë janë lider partive politike dhe që janë s'kan dhe funksionin e biznesmenit, patjetër, po nuk po merre me këtë pjesë që janë edhe pasurohen vetëm të qeverisë. Edhe në biznes. Dhe pasaja e fundit fare, për zhvillimin e vendit, është e nevojshme që kryeministrat tanë të kufizojnë zërin opozitës dhe këtë e mendojnë 36% e qytetarëve. Nuk janë shumica, po janë 36% është shumë që ti mendojnë që opozita më mirë mos flasi fare, tri atje ku është dhe më e toptuar se ç'është. Po, pra, patjetër. Se shkon për shtatë. Ti ke dy të dhëna që janë për mua super të rëndësishme që flasin për nivelin demokracisë në vend, që kryeministri mund të shkeli ligjin që vendi çoj përpara dhe kryeministri edhe nuk mund ta. Nuk janë as dramatike se këto të gjitha kanë ndodhur dhe në vendin tonë s'ka ndodhur gjë. Po, kur e pranon se jo, është dramatike. E uli zërin, do të thënë edhe me komisionet me. Kjo është super dramatike. Kjo është super dramatike sepse njerëzit ka shkelur ligjin, ka shkelur nuk ka ndodhur. Do të thënë kjo kam mbase disa se janë treguar të sinqertë dhe mund të jenë shkelur ligjin, po ti bën zbish dakord. Jo, fala, mund ta parë të bëj dakord. Gjimi vetëm një sekondë, do të thënë, unë mendoj që është dramatike sepse njerëzit janë dakord. Po pra. Nuk po themi a ka ndodhur as ka ndodhur. Kjo është diskutim tjetër, ka ndodhur. Ne po themi a jeti dakord? Edhe ai thot po un jam dakord, domethënë presa e vetme është se këto dakordin e kanë shpreh me ide që kjo ndodh tek ne. Dramatike. Ne po themi ky është problemi. Jo, unë kisha fjalën përveç sa ata e pohojnë që janë dakord dhe kur ka ndodhur nuk kanë vepruar. Pra, po bien dakord me të keqen, po prandaj nuk kanë ndodhur dakord. Prandaj është dramatike kjo se që ndodh është okay, po nuk është okay, po ndodh e kanë pranuar. Kur ti i thua atyre që ai dakord ti, ai thot po jam dakord, domethënë këtu pastaj. Do thotë që ti ligjiron, domethënë as nuk ke shpresë që mund të reagosh. Problemi është që këto rezultate, këto gjëra që dalin këtu, se nuk dalin vetëm këtu, po dalin edhe nga ajo çfarë në forma nga më të ndryshme dalin. Domethënë për mua nuk kanë një befasi të madhe në çudit të madhe këtu, po
thjesht kur del tu është më e qartë dhe është më e kuantifikuar në një farë mënyrë. Problemi është që këto i shohin dhe politikanët. Edhe po si pan këto, kanë gjëra të tjera që ja u kanë bërë me dije dhe i din këto gjëra. Në problemi është që këto i di dhe një politikan i di shumë mirë. E dyta, ka një eksperiment mendor, le të themi thjesht fare, përmes cilit ti kupton pastaj këtë çështje në lidhjes përgjegjësmërisë midis atij që voton dhe atij që votohet. Supozojmë në këtë moment ne marrim lider të korruptuar, i marrim nga Shqipëria dhe i çojmë në Norvegji. Ç'a ndodh? A do shkatrohet demokracia dhe shoqëria norvegjeze? Jo, më shumë gjasa ka të bëhen. Jo, me shumë gjasa thjesht do dalin jashtë, do i nxjerrë sistemi me shkelma. Ç'a ndon nëse ti merr lider, ç'a dush në Norvegji, më të drejti më të ndershëm, në Norvegjisë finandes ç'a dush nga vendi më i parë po i korruptuar dhe e sjell në Shqipëri?